I më rikëthërë në Money Report, flasim për censin e popullsit të dhënat sa po publikuara, i diskutuam dhe me herët një pasyrë të përgjithshme të tyre, më bashkohet tani zoti Bardhi Sejdarasi, gazetar për ekonomin ekspert, najsi që ju kam në Money Report, në këtë ambient të ndryshëm. Faleminderit. Të dhënat të publikuara i pam sot tashmë, çfarë komenti mund të bëjmë mbi këtë database, po themi mjaft rëndësishme. Ishim në Korales bashkë që ndoqëm të gjithë këtë prezantim që ishte shumë interesant dhe i pritshëm sepse kishim kohë që e prisnim. Keni parasysh që regjistrimi i popullsisë banesave po dhe insert tregusisht të tjerë vlerësohen si ngjarja më e rëndësishme e një institucioni që realizon këtë proces. Ne kemi patur sekondër se e dëgjuat dhe ju një asistencë ekselente me të drejtën. Kemi punuar me standardet që ka patur edhe organizata kombe të dashkuara, territoria përkatëse, po dhe me asistencën shumë të mirë të zviceranëve dhe të suedezëve, të cilët kanë një përvojë shumë të mirë. I prisnin njerëzit për të ditur saktësisht se ç'kishte ndodhur, sepse ne kemi vozitur në shifra nga njëherë të çuditshme, popullsia 1.5 milion banor apo regjistrimi i munguar në një pjesë të mirë të banesave apo të pallateve të banorëve të Shqipërisë, ju e thatë vetëm me drejtë që vetëm 3% e tyre kanë qenë të paraqitur në fazën e parë, 97% janë shtrëngues shumë sigurisht. Matematike, ekspertët na vlerësuan shumë më shumë se sa e prisnin. Po të ju e transmetua direkt pjesë mirë të eventit dhe edhe unë jam i befasuar pikërisht nga vlerësimi që na bën ndërkombëtare. Keni parasysh që ne e kemi shtyr 2 vite censin, pra pandemia po tërmeti në fillim dhe më pas pandemia sigurisht që nuk na lan që të realizonim siç kund realizohet sipas standardit. Sepse ishte nevoja për të qenë prezant në çdo banesë. Nuk mund ta realizohen në kohën që i patur Covidit. Po ashtu duhet të trajnoje 8000 veta, duhet një periudhë kohë që të kishe mundësi që njerëzit të mësonin teknologjinë e me standardet e reja, tashmë sepse ju e patë të rëguam një foto aty në sallë që kishte me mira kuti nga ato që kemi bërë gjatë gjithë kohës. Në përfundim, rezultati ishte i dukshëm, i prekshëm, i një standardi të realizuar tashmë nga ky institucion, një institucion për mua kushtetus i cili nuk duhet të ngatrohet dhe nuk duhet të anatemohet si njëtës parti apo tjetër, janë persona që zgjidhen nga kuvendi i Shqipërisë dhe janë personalitete në fushën e tyre, në fushën e statistikës. Megjithatë, Bardhi, qëndrojmë tek shifrat. 2.4 milion banor, banesa më shumë se 1 milion, 3.2 antar për familje. Si e skanojmë, po themi, popullsin e Shqipërisë nisur nga këto të dhëna, para prakave, po themi, derisa të kemi ne kemi mundësi që utilizojmë këto detaje. Është një pasqyrë reale. Sekondër e përmendet edhe ju, po them mungojnë në thonjza 420 mijë veta, pra është një pasqyrë që ne na tregon dhe se çfarë ka ndodhur me këtë demografi. Pra çfarë ka ndodhur me qytetarët shqiptar? Ata që kanë qenë brenda vendit, ata që kanë lëvizur, ata që janë në emigracion, ata që kanë shkuar përsëri në emigracion. Pra është pikërisht ai trend, ajo tendencë që pothuajse ka çdo shtet i Bashkimit Evropian tani. Ne kemi probleme të kësaj natyre edhe në Greqi, kemi edhe në Itali më radh. Por në fund fundit, ajo që është pozitive dhe që duhet vlerësuar është që më në fund ky skanim na jep të drejtën që me shifrat që kanë dalë nga ky census si fundit, kemi mundësi të bëjmë pas analiza që duhen patur në konsiderat për të artuar politikat e zhvillimit. Zakonisht censuset janë të rëndësishme. Janë të rëndësishme sepse të gjitha ato autoritete, që nga pushtetet e veçqeverisë vendore deri tek qeveria qendrore, duhet të marrin konsiderat pikërisht këta tregus. Dhe këta tregus nuk janë vetëm këta që shfaqem sot. Pra shfaqem sot vetëm pjesën e popullsisë dhe të banesave, po ju duhet ta shikoni që deri në fund të nëntorit do keni një cikël, një set të jashtëzakonshëm të dhënash, të cilat pastaj të shoqërohen me një census tjetër që ka të bëjë me pjesën e bujqësisë. Pjesën e bujqësisë. Që është po ai i rëndësishëm për të mësuar saktësisht edhe atë që bëjmë debat sot, sa krerë kemi, ku i kemi kështu me radhë. Politikë bërësit, që nga ata që hartojnë vendime deri tek kuvendi janë të detyruar që i referohen pikërisht këtyre treguzve për të hartuar politika zhvillimi. Nëse në një bashki ne nuk kemi numrin e nevojshëm të popullsisë, apo atë numër që kemi patur. Ne duhet të hartojmë politika të tilla që të mbështesin pikërisht atë kategori që është. Nëse kemi lëvizje demografike të rëndësishme, duhet të orientojmë politika drejt këtij fenomeni. Nëse në një qytet tjetër, siç me të drejtë ju përmendët, ne thamë që qarku i Tiranës ka rënë, po thamë që qyteti i Tiranës, bashkia e Tiranës ka rritje. Atëherë çfarë politikash stimuluese, çfarë politikash mbështetëse, çfarë politikash buxhetore do duhen të hartohen pikërisht për këtë? Patjetër, sepse sot krijon kjo edhe një hatërmbetje, po themi për qarqe jo, që kanë pak banorë. Jo, këta tregus, këta që dalin, ky buletin që po të them, ose pa barazia? Ky set të dhënash nuk mund të krijojë asgjë, po duhet i orientojë ata që hartojnë buxhetet, po them në rastin konkret, që të shpjen të ardhurat e grumbulluara tyrat fiskale në atë destinacion ku ka nevojë popullsia, pra ku ndodhet popullsia, ku ndodhet industria, ku ndodhet tregtia, sepse do ta shikoni që më pas ka të dhëna shumë interesante. Kështu që
në çdo vend në botë, ndoshta nuk ndodh vetëm në Shqipëri, është standardi i Organizatës Kombeve të Bashkuara, prandaj do u dhiqe edhe në Shqipëri nga Organizata e Kombeve të Bashkuara, dhe pikërisht mbi bazën e të dhënave që dalin artuesit e politikave, po dhe analistët, edhe ne si gazetar, duhet që të orientojmë në mënyrë të drejtë për drejtë edhe kërkesën tonë edhe pasqyrimin që bëjmë në media, pikërisht atë që pse ndodh që në një zonë të kemi një tregus dhe në një zonë të kemi një tregus tjetër, cilët janë faktorët që ndikojnë dhe si pastaj përmirësohen politikat që ndiqen në një vend të caktuar. Kështu që gjykoj që është jashtëzakonisht e rëndësishme dhe duhet parë pikërisht këtë investim. Nëse bëhet debati sot që kishim kaq njerëz, kemi kaq më pak na kanë ikur kaq shumë, kjo është një çështje, kjo le të bëhet, nuk ka asnjë gjë të keqe, por njerëzit që kemi në Shqipëri, si duhet të mbështesim kategoritë që kemi në Shqipëri? Çfarë duhet të bëjmë se kemi plagët popullsisë në gjithë Evropën? Pikërisht doja të ndalesha në fakt emocionin. Janë dy tregus janë rëndësishëm. Më lart 42.5 vjeç mosha mesatare nga 35.5 që ishte në vitin 2011. Dukshëm po shkojmë me vendet e tjera që e kanë ngritur si lloj shqetësimi, është nevoja këtu për politika sociale sepse janë ngushtësisht lidhura. Është vërtet, Genta, shiko, kemi vërtet një plagë të popullsisë, nuk është rësisht dukuri shqiptare, është një dukuri europiane, edhe më gjerë po të themi. Ajo që mua më intereson që edhe ta debatoj me të gjithë aktorët pa përjashtim, përfshirë nga politika dhe deri tek ekspertët, analistët apo ne gazetarët, është se cilat janë politikat që duhet të ndjekim për të siguruar që nga kjo plagë popullsisë të kemi mundësi të gjejmë fuqinë punëtore, cilën fuqi punëtore do gjejmë më pas. Ne kemi edhe lindshmëri shumë të ulët. Ne kemi qytete sot që regjistrojnë një rekord negativ që është befasues, për mua është i frikshëm, ku ka më shumë vdekje se sa lindje. Dhe ne nuk e dimë ende se si do të sigurojmë një fuqi punëtore atraktive që ta kemi në punë. Ne kemi pikërisht këtë rritjen e moshës të atyre që janë 65 vjeç e lartë, plus 65, të cilët sigurisht nuk janë kategori efektive, aktive për punë. Pavarësisht që ne kemi disa vendime tani që edhe pensionistët mund t'i mbajmë në punë ato kushte që janë dhënë. Që prandaj duhet ky tregus, prandaj duhen të gjitha tregus, që ne të themi çfarë do bëjmë tani tutje me këtë element që lidhet me mplakin e popullsisë, me mungesën e vendeve të punës për të rinë deri në 20 vjeç. Marr iniciativën të them që kemi një gjetje interesante të qeverisë kot fundit që trajton një paketë të posaçme speciale për të gjithë ata që janë të rinë në moshën deri në 29 vjeç, madje edhe për familjet që kanë shumë fëmijë, që është stimuluese për nxitur punësimin. Nëse do të ishin këto të dhëna, nëse do të bëheshin këto të dhëna, përpara se të merresh ai vendim ose ai paketë, sigurisht që do të ajustohet, do të korrigjohej në një politikë e cila shkon dhe stimulon pikërisht këtë element, elementin e fuqizimit të kategorive që duhet të sigurojnë punësim në Shqipëri. Ne kemi problem të madh sot, e ka gjithë Europa, por ne kemi shumë më të madh se kaq, që edhe pse kemi industri në zhvillim, edhe pse kemi turizëm në zhvillim, nuk kemi fuqi punëtore. Madje s'kemi fuqi punëtore të kualifikuar. Dy sondazhet e fundit që janë bërë nga dy institucione të njohura të biznesit në Shqipëri thonë që jo vetëm që s'kemi fuqi punëtore, po s'kemi staf të kualifikuar dhe flitet edhe për staf të kualifikuar. Elementet që dalin nga censi, tregusi që do dalin sot edhe në vazhdim, sigurisht që ju japin një armë të fuqishme në dorë atyre që hartojnë politika dhe atyre që marrin vendime për të orientuar në mënyrën e duhur llojin e politikës, mbështetjen buxhetore, mbështetjen me politika specifike që të kemi mundësi si shtet të krijojmë mundësinë që pavarësisht nga elementi plagës popullsisë, pavarësisht nga mungesa e fuqisë punëtore në treg, pavarësisht nga dinçmëritë jashtëzakonisht ulta, po ta krahasosh me vite që nga 34 ta kanë bërë krahasim deri në fund vitit 2023, kemi një kurb nga 92 e mbrapa, një kurb rënëse që është befasuese dhe të tmerrshme, kemi rënë të tmerrshme të lindshmërisë. Ktu pastaj duhet menduar cilat janë politikat që stimulojnë lindjen e fëmijëve, cilat janë stimulimet që stimulojnë familje. Pse familja jon nga 4 persona që kemi pasur tipikisht një familje ka shkuar sot në 3.2. Është pikërisht i lidhur me planifikimin dhe me politikat për të stimuluar një serë elementesh. Është shumë e gjerë si çështje, është debat shumë i madh te ne na mbetet në media që kemi mundësi ta pasqyrojmë sa më gjerë dhe pastaj të kemi mundësi të marrim dhe opinionet e atyre që vërtet kanë gjë në dorë. Sigurisht në vim do kemi mundësi që të ndjekim gjitha këto zhvillime pasi t'i analizojmë dhe ta shikojmë më në detaj. Falenderoj shumë që ishit sot me mua. Faleminderit dhe ju për ftesën. Faleminderit.